Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lu e cilëson reformën për drejtësim më të rëndësishme që pas rënjes së komunizmit. Në një intervistë dhëmbirni, diplomati amerikan thotë se reforma e propozuar e sistemit gjyqësor shqiptar është thelbësore për shpresat e vendit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kjo reformë, shprehet Lu, jep mundësinë të çlirojë sistemin gjyqësor shqiptar nga gjyqtarët e korruptuar dhe prokurorët që vjedhin paratë e qytetarëve të zakonshëm dhe lejojnë figurat e krimit të organizuar, vrasësit dhe politikanët e korruptuar të blejnë drejtsinë. Angazhimin e tij jo të pakët në këtë fushë, Lue argumenton se po zbaton udhëzimin direkt nga zyrtarë të lartë në shtëpinë e bardhë dhe në departamentin e shtetit. Ata na kanë thënë qartësisht se prioriteti numër 1 i qeverisë amerikane në Shqipëri është të mbështesë reformat e nevojshme për pranimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, shpjegon Lu. Ambasadori amerikan pranon se Shqipëria ka norma më të ulët të ndjekjes penale të krimeve të rënda në Europë. Sipas tij, kjo duhet të ndryshojë në mënyrë që të ketë llogaridhënie nga politikanët dhe të përmirësohet ekonomia. Lu beson se reforma në drejtësi do të ndrejë këtë problem përmes krijimit të një mekanizmi për të shqyrtuar dhe hequr korrupsionin dhe gjyqtarët e prokurorët e paaft. Lu bën thirrje liderëve të partive politike në vend të qëndrojnë së bashku dhe të tregojnë kurajo përballë atyre që kërkojnë të pengojnë ose ulin efektin e kësaj reforme. Edhe pse shprehbindjen se reforma ka potencialin të jap fund pandoshkueshmërisë së zyrtarëve të lartë dhe të ndalojë korrupsionin politik, Lu tha se shqiptarët nuk duhet të presin një mrekulli brenda natës. Verifikimi dhe largimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve mund të marrë 3 vite ose më shumë. Rekrutimi dhe trajnimi i byros kombëtare të hetimit për të kryer hetimet antikorrupsion do të kërkojë më shumë se një vit. Krijimi i këshillave të caktimit të gjyqtarëve dhe organeve disiplinuese do të marrë disa muaj kohë, shpjegon ai. Në përmbyllje, ambasadori amerikan deklaron se do të vazhdojë të flasë publikisht dhe privatisht në favor të kësaj reforme. Ne inkurajojmë të gjithë shqiptarët të bashkohen debatit publik rreth përmbajtjes dhe ideve të kësaj reforme, tha ai.